Ish deputetja Partisë Demokratike Albana Vokshi ka denoncuar në një postim të publikuar në rrjetin social Facebook gjendjen aktuale të shkollave në Durrës. Pse tek SPAK bëhet tamponi dhe në shkolla ku ka mësues me Covid jo? Në Durrës, në shumë shkolla denoncohen raste mësuesish me Covid-19 dhe mosmarrje masave të nevojshme në respektim të protokollit. Asnjë transparencë, asnjë njoftim stafit mësimor apo prindërve, shkruan antarja e Partisë Demokratike. Durrësi po rrezikon të kthehet në vatër të shpërthimit të virusit të Covid-19. Në disa shkolla rezultojnë drejtues dhe mësues me Covid. Mësues në gjimnazin Gjergj Kastrioti, dy drejtues në shkollën nëndvjeçare Qemal Mici, mësues në gjimnazin Naim Frashëri, mësues në shkollën nëndvjeçare Kushtrim Ilirisë, nëndrejtor në gjimnazin Leonik Tomeo. Ndërkohë, asnjë masë e marrë për tamponin e stafit mësimor, stafit ndihmës apo nxënësve që kanë pasur kontakt apo mësim me mësuesit me COVID-19. A thua jeta e prokurorëve vlen më shumë se ajo e nxënësve dhe mësuesve? Shëndeti dhe jeta e çdo mësuesi dhe çdo nxënësi është e shtrenjtë. Testim masiv serologjik dhe tampon për çdo mësues, siç dhe kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha ka kërkuar, është jetike dhe emergjencë. Përfundon postimin e saj Albana Vokshi.